Në ditën botërore të autizmit, institucionet shëndetsore në vend kanë gjetur një mënyrë tejet origjinale për të shprehur angazhimin që ato kanë për të dhënë përparësi të gjithë fëmijëve të prekur nga kjo sëmundje. Nëna, një vajzë të vogël të prekur nga autizmi, ka qenë e pranishme në panelin e organizuar për këtë ditë, kanë ndarë më të pranishmit kalvarin e vuajtjeve, por edhe shpresën se tashmë po shikon një rrezë shpresë në fund të tunelit edhe për trajtimin e kësaj kategorie. Shumë e dëshpëruar, sepse gjithmonë i bëj pyetjen vetes, pse mua? Pastaj qetësohem dhe them, më ka zgjedhë Zoti, më ka gjetë forcën që unë ta përballoj këtë sfidë. Unë ju falenderoj të gjithëve, por në radhë të parë unë doja të kërkoja një mbështetje institucionale, sepse kjo është baza e gjithçkaje. Unë po i gjeta këtë mbështetje këtu, unë i kam rrugët të hapura. Sa më shumë të flitet, sa më shumë të thuhet që këta fëmijë e kanë një dritë në fund të tunelit, aq më shumë ata shoqërojnë, mos të përjashtohen nga shoqëria. Për zëvendësministren e Arsimit Nora Malaj dhe atë të shëndetësisë Milva Ekonomi, mënyra më e mirë për integrimin e kësaj kategorie është përfshirja në klasat publike dhe asistimi i tyre me mësues mbështetës. Por ekspertët e kësaj fushe shprehen se kjo do investime kolosale. Jashtë vëmendjes është zakonisht pjesa e fëmijëve që janë ndërkohë në shkolla, që veçohen edhe pse nuk duket që të jenë në variantin e autizmit klasik, dhe që kanë nevoj për një numër kolosal njerëzish nëse do të duhej të bënin mësusin mbështetës. Nuk është çështje vetëm e spitalit, poliklinikës, specialistëve të përfshirë drejt për drejt, është problemi gjithë shoqërisë, dhe është problem sot për Shqipërinë i të hyrit të detit në këmbë, kaq i madh është problemi. 2 prilli është dita botërore e autizmit dhe Instituti Shëndetit Publik organizoi një aktivitet sensibilizues me Ministrinë e Shëndetësisë dhe atë të Arsimit. Në vendin tonë ende nuk ka një studim të qartë për numrin e të prekurve, por mendohet se ashtu si në mbar botën, 1% e fëmijëve janë të prekur nga kjo sëmundje.